Një aksident i rënd me pasoj vdekje është regjistruar këtë të premte në Durrës. Aksidenti i mësohet se i ka marrë jetën drejtuesit të tij, ndërkohë që ende nuk dihen shkaqet pasi ekspertët po punojnë në lidhje me ngjarjen. Gazetari i televizionit Adrianet sjell pamje nga vendi i ngjarjes. Burime e zyrtare të drejtorisë vendore të policisë Durrës bëj me dije se rreth orës 09 në fshatin Jup të Durrësit, shtetasi Qemal Tabaku, 66 vjeç, banori këtij fshati, duke drejtuar automjetin, mësohet se ka humbur kontrollin e tij. Për pasoj, ai ka humbur jetën.